Patëm mundësi të dëgjojmë presidentin e shtetit, zotin Pendarovski. Në një farë forme është e pa kontestueshme që ndoshta ne si Parti Aleancë për Shqiptarët kemi gjetur një aliat të fuqishëm në konstatime që kemi bërë gjithë gjatë kësaj periudhe të këtij mandati, që në një farë forme korespondon parafërsisht edhe me mandatin e presidentit të shtetit. Pra në mes shumë konstatimeve që dha presidenti i shtetit, nëse shkojmë kthehemi në arkivat historike, do të bindeni që një numër i madh i konstatimeve korespondojnë me konstatimet që i ka bërë shpesh pikërisht në foltoret e kuvendit të nga ana e deputetëve të Aleancës për Shqiptarët. Dhe unë kisha ndalë në aspektin e reformimit të gjyqësisë, ku presidenti i shtetit e përmendi që dhe bëri apel deputetëve që menjëherë mbas zgjedhjeve parlamentare, parlamenti arsim të angazhohet më seriozisht në reformimin e gjyqësisë, respektivisht në ndryshimin dhe ndrimin e shumë gjykatësve dhe prokurorëve, që ne na vjen mirë që kemi gjetur një aliat fuqishëm te presidenti i shtetit në këtë angazhimin ton të pandërprerë në kuvent, dhe jo vetëm në kuvent, po edhe nga ana e ministrit të drejtësisë, i cili faktikisht e ka hapur shpesh çështjen e reformimit të Këshillit Gjyqësor si organ shumë i rëndësishëm për këtë reformim të cilin e përmendi presidenti i shtetit. Pra, edhe konstatimet e tjera, po ja, unë do të përmendi dhe aspektin e edhe pse përmendi diçka për raportet, e kemi prioritet për të mbajtur aspektin reformues, properindimor dhe mbajtjen raporteve të mira ndër etnike në shtet, por në lidhje në aspektin e kohezit të mbrendshëm, fatkeqësisht nuk dëgjum nga presidenti ndonjë iniciativë më konkret ose apel më konkret për forcimin e këtij kohezioni të mbrendshëm, respektivisht qëndrimin e tij në lidhje me kërkesën tonë për heqjen e 20% paralelisht me ndryshimet me ndryshimin e preambulës në ndryshime kushtetuese. Besoj se presidenti i shtetit duhet të angazhohet më seriozisht në këtë drejtim, pra që të jep një apel për shkak se kemi thënë se një çështje paradoksale që do të rriste kohezionin e mbrendshëm, që do të hiqte këto paragjykime, do të forconte raportet ndërkombëtare në shtet. Dhe në kuadrë të kësaj, edhe pse e përmendi disa raste, për shembull, fjala vjen, normalisht e përmendi se në dekadën e fundit e kemi rastin më tragjik që ndodhi me Vanjën, që është e vërtet rast shumë tragjik, po ja që fatkeqësisht presidenti i shtetit, zoti Pendarovski, nuk u ndal, për shembull, gjithnjë në aspektin e kohezionit të mbrendshëm, në aspektin e garantimeve të drejtave universale, në aspektin e garantimit të drejtave kushtetuese, për shembull, që të komentoj spaku protestat e qytetarëve Maqedonas për shkollimin e gjuhës shqipe në Çashk. Mendoj se presidenti i shtetit duhet të ndalet në këtë aspekt, dhe kur jemi te çështja e patriotizmit ekologjik, fjala vjen duhet të ndalet edhe me shembuj konkret, sepse sot e kësaj dite fjala vjen qytetarët e Konjarës si ende dëmtohen, po si disa vendimeve ende vazhdojnë gërmimet atje që shkatrojnë ekologjinë, dhe presidenti i shtetit duhet të jetë informuar edhe për këtë çështje.